Ashtu si në të gjithë vendin edhe në Kërçov po vion greva e mësimdhënësve. Shkolla filore në fshatin Garan thua e se 100% i është mbështetur sindikatës dhe orët mësimore nuk mbahen, dërsa mësimdhënësit janë të pranishëm në objektet e shkollës. Drejtori i kësaj shkolle, Kujtim Kasami, në vizon se e gjithë vëmendja duhet të jetë në atë që në afat sa më të shkurtër kohor të gjendet zgjidhje, sepse kështu humben orët mësimore dhe vështirësohet procesi edukativ-arsimor për mësimdhënësit. Nga dita e hënë, thuaj se në gjithë teritorin e shtetit tonë, të vendit tonë, po ashtu dhe në shkollën tonë, të gjithë mësimdhënësit janë në grevë, është organizata sindikale, unë kam kërkuar nga to të respektojnë të gjitha udhëzimet e sindikatës dhe vazhdon greva në orarin e caktuar nga ora 8, në mëngjes deri në ora 12. Deri sot nuk ka patur ndonjë problem. Ato vazhdojnë të bëjnë grevën. Ne mundohemi të bëjmë obligimet tona të përditshme që e kemi si institucion. Në radhë të parë, ato që humbin për fat jo të mirë janë nxënësit tanë, janë fëmijët tanë. Kur kemi parasysh edhe periudhën që kemi kaluar, se ne ende jemi në pandemi, kemi kaluar një kohë të gjatë në mësim online, nga distanca, dhe nuk është njëjtë të fitohen shkatësi dhe mësime si kurse është prezenca fizike, dhe në këtë situatë, realisht, nxënësit humbin, por shpresoj mas arritjes e një kompromisi marveshje me sindikatës dhe Ministrisë Arsimi, gjithësisht Qeverisë Republikës së Maqedonisë së Veriut, do arrijet më pastaj me vullnet pozitiv, do shtan arsimtarët të tjenë më të motivuar, dhe ato ditë pune që janë humbur, gjatë kohës dhe i sa e kemi në përfundim të vitit shkollor, të arrijen të zhvillohen të njësi mësimore dhe mos dali asnjë humbës në fund, por të jenë në farë mënyre të gjithë të kënaqur me një lloj marrëveshje ose kompromisi që shpresojmë të arrihet. Pavarësisht thirrjes së një dite më parë të Ministrit të Arsimit dhe Shkencës që mësimdhënësit të rikthehen në vendet e punës dhe të vazhdojnë të pranojnë të vazhdojnë procesin mësimor, ndërkohë që paralelisht do të vazhdojnë edhe bisedimet, nuk është pranuar një ofertë e tillë dhe sot për të pestën ditë me radhë, greva vazhdon, si në shkollat e mesme, ashtu edhe në shkollat filore. Greva në arsim erdhi si pasojë e revoltës së mësimdhënësve për mos nivelizimin e pagave konform marrëveshjes kolektive, pas rritjes pagës minimale, Sindikata e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës doli me kërkesë që pagat në arsim të rriten për një herë për 18.4%. Megjithatë, qeveria thotë se shteti nuk ka para për rritje të tillë.